Ne vetëm se ta jap ty fjalën, po vetëm që të shërojë diçka. Pse ka lidhje? Ka lidhje sepse vjen në kulmin e përplasjes më të fortë brenda gjirit të Partisë Demokratike. Nuk është një përplasje midis ish kryetarit Selami dhe kryetarit Basha, po bëhet fjalë midis Sali Berishës dhe Luzin Bashës. Një përçarje e cila ka shkuar në bazë, ju e keni parë vetë. Zoti Basha pothuajse në on daily basis në bazat ditore e përreshton nga i drejtues, i fundit ishte Zoti Baçi i Zoti Baçi ka thënë publikisht nuk kam aktorëshin, nuk kam ndërreshin. Ka ndërreshin dhe edhe e dyta, dëgjoj Zoti Balla. Ideja është që në këto momente aq më tepër që Lulzim Bashën e pyet në dije publikisht kur sa lumi nuk e mohoi, nuk thashë jo, nuk është kundër goditje e lumit. Pra, është goditje e lumit. Pra, dhe në këtë rast ai te kjo shpreha lum, mirë sepse te kjo shpreha lum nuk ai ka përfshirë, nuk e pres në mënyrë eksplicite. Demokratar të korruptuar që po ngrejnë pallate në mes të Tiranës me paratë korrupsione. Shumë patjetër. Apo jo? Tani, ne ju e dini po kë ka? Patjetër. Un po them që dje në konferencë për shtyp, kryetari opozitës tha me të drejtë që kjo nisëm, e cila mund të sjellë pastrim dhe do të sjellë pastrimin e politikës nga njerëz, se do t'ia themi edhe sepse dhe shqiptarët ndonjëherë lodhen që bëjmë këto kleçkat e vogla juridike ne që se kleçkat juridike t'ia lëmë juristëve. Ne themi kush është produkti politik që na jep kjo. Dhe produkti politik nuk ka lidhje me sepse nuk e kuptova arsyen për çfarë ne po flasim për vetingun e politikanëve dhe ne e fusim gjithmonë debatin. Se çfarë do, se çfarë bën Berisha, Patosja apo jo, tjetër? Jo, para konteksti politik vendi, nuk është nuk ka Zoti Basha u pyet për imish për këtë, nuk e preshton arsye, nuk e shikoj drejt në fakt, arsyen që gjithmonë e fusin debatin në këtë situatë. Kemi një fond politik ndodhen në gjerë. Kemi diçka të re. Kjo diçka e re, ju e propozuar në 2018 dhe ju e propozuar në 2018 dhe Partia Socialiste refuzoi. Po çfarë lidhje ka? Pse propozon ky Krishta emri 3-4 ish funksionarë të PD-s që pas ka përjashtuar Zoti Basha lidhje me këtë debat. Zero ka. Por kjo bëhet, jo nga ju, besoj që keni bërë ju, por kjo bëhet me një gjë shumë thjeshtë, sepse gjithkohon e çëm debatin se çfarë ndodh brenda PD-s. Por nuk mund ta shikojmë më të rëndësishëm se çka ka, se çfarë po bën kjo qeveri, nuk mund ta shikojmë më të rëndësishëm këtë propozim të sotëm që a na jep një produkt më të mirë për jetën e qytetarëve shqiptar. Nuk jep pra produkt blendi. Nuk kemi provuar, më pse themi? Po nuk jep pra produkt blendi, sepse ju e keni atakuar, politikisht e keni atakuar prokurorinë e posaçme. Para, si një që nuk e ndore kot debatin. Ju e keni atakuar, që e çëm që të mund debatin. Ju e keni atakuar, po mirë, pra ne nisëm në opozitë se i mbledhëm këtu blendi. Lidhen gjërat, po patjetër lidhen gjërat. Po nuk lidhen ato. Ne gjithsesi nuk të them. Por dhe nuk e themi keni kritikuar pra spakun, tani po i besoni spakun. Jo, mëse nuk e tham se po besoj spakun. Kërkohet fusi njerëz në burg. Nuk i tham që i besojm spakun. Nuk kërkohet të bëj veting ose verifikim pasurie, ose pse ka ndryshuar emrin ose datën. Ne shikoni edhe për shëndetin e vetingut. Ju duhet të bëni, nëse ju i besoni spakut, ju mund të bëni presion spakut. Për të çuar njerëz në burg, qytetarët që na shohin sepse ne do të ne po flasim për ata. Ekziston ligj që flasim për njëri tjetrin. Qytetarët që na shohin le të mendojnë dhe të gjykojnë. Në rast se ne shkojmë dhe gjykojmë vëmë veting për ata që janë më vulnerabël, që janë oficerët e policisë shtetit dhe nuk vëmë veting për njerëz të cilët janë më të fuqishëm në Shqipëri, që janë politikanët. Mos harroni që edhe si mund të bëni dikë nga politika, mos harro blendi edhe vetingu i policisë u kritikuar. Po patjetër, në 2021 ishin politikanët e korruptuar. Më le të bëj një pyetje dhe pyetje konkrete. Ju e keni kanë vrarë, janë organizata kriminale, nuk do t'jenë pjesë më e parlamentit. Ju... E dinim se, të kërkoj falë, e dinim se, sepse ne kemi da një... Po ndryshoj ligjet e kriminalizimin, o zotri. Po nuk është një taj gjë. Po pëse një lojë njësoj? Se po flasim për dy objektet ndryshme. Janë dy, pra ne them që mos i lodhim njerëzit. Ti thua edhe një politikan që shfaqet në fotografi me një horë, që është i lirë, po është horë, edhe ky përjashtohet, tash e thjeshtë. Ne nuk duhet, po është objekt tjetër dekriminalizimi, se nuk themi ashtu. Themi që njerëz cilët nuk deklarojnë që kanë pas dënime, pra ka personale. Shtoje pra po them, shtoje, zgjeroje damën e dekriminalizimit. Ka po ka më mirë. Ju e keni akuzuar Damian Gjiknurin fjalë vjen, ishte ministri ndërmendjes si një nga njerëzit e dosjes 184, mos gabo. Po si personazh. Nga njerëzit do të thonë njeriu i cili foli atje dhe ishte. Dhe shku ulën tavolinë me atë. Tani çfarë do bëj? Do nxjerrim oher bi bashin nga tavolina se ulën tavolinë me Damian Gjiknurin. Po thonë ju, nuk po them këtë, ne ke gabim. Nëse ke bërë një foto, tani oher bi bashin. Jo, është Petri Vasilin është ulur në tre. Si ti pa vërtet, sepse nuk ulë me. Po i shkoi dhe ai, shkoi blushit atë, më me 2013-ën. Kush ja hodhi dorën çfarë? Qytetarëve shqiptarë, politikës shqiptare në atë kohë. Sepse njerëzit nuk kanë kohë të dëgjojnë
dëngjat e politikanëve, por duan siguri. Dhe siguria jepet kur çështjet politike janë gjithmonë në një nivel dhe jo të ketë probleme të ndryshme, siç kishim në atë kohë, ne probleme të cilat nuk gatçonin. Po bën, un kam vetëm një pyetje. E dyta. Unë si qytetar i thjeshtë. Dhe ti më përgjigj si qytetar i thjeshtë. Ke interes që një person mos futet në politikë apo ke interes që një politikan futet në politikë? Kam interes. Nëse ka shkel ligjin. Kam interes. Unë kam më shumë interes për këtë dytën. Un kam interes që njerëzit të cilët duan të jenë politikë, të jenë njerëz që kanë kredibilitet publik. Pasuri të verifikuar dhe pasuri jo e ardhur nëpërmjet veprimeve të paligjshme. Dhe dua që njerëzit të cilët janë në politik, nuk ka domosdoshmë që mund të ikin edhe të tjerë, por njerëzit të cilët janë në politik të garantojnë besimin e publikut. Ore, nuk mund të shkojmë domosdoshmë njerëz të cilët tani pse ne në Shqipëri jetojmë, gjithë jemi këtu. Nuk mund të shkojmë me disa njerëz që kemi 30 vjet që i njohim dhe dim shumë mirë se çfarë bëjnë. Dhe vetmi hall që kanë është që mos humbin karrikën e parlamentarit. Duhet të ketë ndryshim ky vend. Nuk ka më, jemi 2021-shin. Ma u ka vetë njerëz. Pse s'del zoti Basha? Pse s'del ju dhe thoni? Zoti Basha ka bërë një akt. Nuk duhet të jetë ky ministri apo nuk duhet të jetë ky ish ministri? Zoti Basha ka bërë një akt të cilin ju e përshëndetët në fillim të misionit, edhe unë dhe tha fillore nga unë i pari. E përshëndesim. Ka vendosur pak. Problemi është pastaj nuk ka asnjë mbrojtje zoti Basha. Detaje. Zero mbrojtje ka zoti Basha. Ky hyn te sfondi politik i ngjarë. Zoti Basha ka zero mbrojtje. Po të shkoj nesër dhe të verifikohet ai pari dhe tha ma nisni nga unë i pari. Këtë zero mbrojtje ai sa e flasin. Po unë flas për mua. Ai sa e diskuton. Ja zotë nuk ka për ato që themi. Sot. Po zero mbrojtje ka, zero. A zero mbrojtje ka. Të qenit kryetar opozitës nuk ju duket si mbrojtje? Zero mbrojtje përpara ligjit. Përpara ligjit flas. Po edhe sot një lloj është kjo punë. Ajo pastaj nuk është kjo thjesht. Kryeministri i Shqipërisë nuk është njësoj me kryetarin e opozitës ku shkon aty përpara. Dhe pandej po themi ne. Edhe kryetari i opozitës nuk është. Zot, ne po themi që kryetari i opozitës bën një veprim i cili për të përshëndet. Sa, iku Sebastian, iku Sebastian Kurci për pres parë spec. Po iku në Austri. Po pra në Austri. Po këtë vend do ta bëjmë. Po është ligj, po ndihmojmë pak këtë vend që shkoj drejt Austrisë. Po është ligj, është zbatim i ligjit, ajo ka nevojë, ajo që tha, është ajo që tha profesor Bashkurti që kushtetuta amerikane nuk ka nevojë të jetë 400 faqe, sepse 400 faqe janë ligjet që shoqërojnë. Po mirë, që nuk janë kushtetuese dhe që zbatohen, fal, të lutem, zbatohen. Ka një institucion brenda Amerikës që shikon politikanët timpësisht për çdo gjë që bëjnë. A di kush është Shqipëri? Po, nuk është, jo, jo. Por a di kush është Shqipëri? Do të thotë, a di pse ka një zyrë posaçme atje, pak më shumë si kjo? Blendi, bëre pyetjen atë, përgjigjem tani, të lutem. Brenda FBI. Brenda. Më fal, fal. O Blendi, bëj një pyetje tani se je. Është FBI pra. Je jurist, një sekond tani. Është brenda e FBI. Bëj një pyetje. Nuk ka strukturë tjetër paralele me FBI. Të lutem, brenda asaj. Sokol, sokol. FBI hetoi presidentin në detyrë. Më fal, patjetër, patjetër. Kush, cili është? Të lutem, cili është objekti kryesor, parsor? I cili çoj në krijimin, ai më i pari fare që çojnë krijimin e SPAK-ut dhe të BKS. Mund të ma thosh? Patjetër. Po. Që politikan, të cilët pa fal, mos ta zgjasim shumë. Ta them unë atëherë me që ti do, unë e di se ti je politikan tani, do futesh në për labirint. Do ta përgjigjem unë. Hetimi, jo hetimi. Hetimi i politik i politikanëve të rangut lart, zyrtarët e nivelit lart. Po jo, më po flas për dy momente të ndryshme. Çfarë momentesh? Po flas për dy momente të ndryshme. Hetimin e korrupsionit. Po. Që korrupsioni bëhet nga ata cilët e kanë marrë detyrën. Kurse për këtë që po themi ne sot, po themi që nuk do t'i lejojmë këta njerëz të kandidojnë. Po. Pra për një hap përpara marrjes detyrës. Ama dinozaurët që kanë hyrë mrena të vazhdojnë. Jo, pra jo, se ke datë tjetër. Po, mirë, ke datë tjetër. Ne bashkë do të nisin nga unë i parë. E ke datë tjetër. Të lutem që të shtarojmë që detajet sepse do ta dëgjojnë. Jo, nëse s'm bëj pyetje. A mund ta marrim fjalën një herë, të lutem, se fol. Mirë, dakor, të lutem, vazhdo. Vazhdo, patjetër. Nuk po flasim për momentin kur janë në detyrë, se ajo është një moment i rregulluar në ligj, në momentin e caktuar kur, por për momentin në cili këta njerëz duan të kandidojnë në zgjedhjet e ardhshme, kur do jenë ato. Ky vettingu politikanëve, këta njerëz në momentet e caktuara, mbasi i ka bërë 1 2 3 4 5 6 gjëra, që ti shikoj sipas atyre amendamente kushtetuese nuk lejon që të bëhen pjesë. Ora Blendi, se të kam ne shumë. Tani, ja vetëm një gjë edhe pastaj. Problemi është këtu që me ligjin e dekriminalizimit kjo gjë u arrit. Problemi këtu qëndron tek idiotësia e atyre njerëzve, të cilët e dinin vetë që kishin probleme, por kishin mbrojtje ata. Çfarë mbrojtën apo shkuan? Kishin mbrojtën kriminalistët ata më. Po çfarë mbrojtën ato shkuan edhe u zgjodhën dhe ikën. Disa prej tyre kanë akoma në kriminalistët ata më, sepse çfarë bëri kriminalistët? Ora ligjit e kriminalizimit ta ish. Ta ish sa kryetar zgjodhën bashkia 2019-ën ti hoqë. Me shumë të drejtë. Ti hoqë. Kryeministri e din se ka një problem. Ti shkojnë kandidojnë. Po për këto zgjedhje ata. E bëri këtu në Tiranë. Dhe ke për të parë tymin më mbrapa. Për të marr votat njerëzve caktuar në Tiranë dhe votat tjera të Shqipërisë, i futit kandidojnë, i tha ju mbroj unë dhe ta nuk jap telefonin. Dakor? Ky.
Dhe kjo, pra ne po them që ka, çdo gjë ka një qëllim politik nga disa njerëz, atë që pyetin që tha ty që i hoqi. Ata njerëz apo marrëzia aty njerëz. Do alego aty njerëz, ti e di që ke problem, mos merr valla politik. Marrëzia aty njerëz. Çfarë merresh kot me politikë? Kur e di që do dali gjë më mbrapa. Sepse kishin mbrojtjen. Po si mbrojtë ligjin? Po kishin mbrojtjen. Si mbrojtë me ligjin? Dolën as zbuluar. Po sultani tha mbi ligjin un. Po s'dolën mos si mbrojtë do sultani. Si mbrojtë do sultani? I ke rrugëve sot. Po, pastaj e liseni. Atëherë Blendi po e thras miqësisht me emër. Patjetër, patjetër. Blendi na fton që ne të heqim nga diskutimi atë që Erli e qyti me drejtë rafshit dyti i diskutimit, që është ai politik. Do të thotë që gjithë këj propozim ka ardhur, duhet trajtuar si pas opozitës, duhet trajtuar në vakum, ka pas një propozim, e ka hedhur dhe nuk ka asë një loj backgroundi. Tani kjo pun, për mendimin tim, kryesisht ka background, sepse është një tem ka që vjetër, kjo pastërtia e pasurore, e figurës, e tjere tjere politikanëve, sa që ne 30 vjetë që flasëm dhe nuk e kemi zhjetë. Unë jam shumë i bindur që të vim ke konteksti, sokol, që Zoti Basha sonde shumë i knaqur, që kudo që qonë në televizor në shpisë, telekomandën, sot flitet në përta. Tomit, mundohemi të zbulojmë diçka për teksa. Më falë, po të kujtoj që kundështarit i politik doli dhe foli për një krizë shumë të madhe energjetike para dy javësh. Pra, escape god sot. Janë disa diversiv që lëvizin, po, dhe që për mendimin tim, mundohen të hedhin mjegull mbi një ngjarje e cila është shumë e drejtë ajo që jo a priori duhet merrem me opozitën se qeveria i bën zullume dhe i ka vulat e firmat e legët, por që një ngjarje e madhe që po ndodh, që realisht ka absorbuar gjithë vëmendjen e opinionit publik për momentin paktën, që është Situata në PD. Kriza. Ne nuk i fshihemi, kriza në PD, po, nuk i fshihemi dot kësaj teme. Dhe mua më duket se opozita zyrtare, që është Zoti Basha, ka gjetur një fabul me disa pika në drejtën e saj, dhe kjo është një lojë taktike më se legjitime, me tre propozime dhe tre komisione hetimore, hodhi fillimisht tre komisionet, doli dhe me tre propozimet më vonë, dhe krijoi një set me paka shumë 6 pika, që janë pika diskutimi, debati, sepse janë temat më dha, për çështjet nxehta, për interesa shumë dha politike në këtë mes, që godasin indirekt edhe situatën brenda PD-s, siç u tha këtu me drejt, dhe që hidhen nga Basha për të krijuar një diversiv në vëmendje të opinionit publik. Sonte ne diskutojmë vetëm për këtë gjë. E dim fare mirë dhe unë jam i bindur që shqiptarëve nuk mund t'i japësh dot përgjigje se a na mungon dot ne ndonjë ligj që atë politikanin hajdut kriminal etj. Mos e kemi kapur dërm sot dhe doli ky propozim dhe do ta shpëtojnë nga të gjitha. Unë e dyshoj thellësisht, besoj dhe shumë nga ata që na shohin, e dyshojnë dhe kanë arsye të dyshojnë, sepse kanë mbijetuar në këtë basen të madh që quhet politikë shqiptare, personazhe, emra, figura që ne e dim që duhet ishin mbas hekurave për shumë kohësh, dhe që nuk janë. Fakti që ne i kemi pozita drejtuese, po. Po fakti që ne i kemi këtu, unë dyshoj që me një lëvizje qoftë dhe kushtetuese, që është një lëvizje madhore pikpamje juridike, ne të mund ta pastrojmë, sepse realisht është kaq pis situata saqë nuk do të mjaftonte kurrë vetëm një ligj apo një paketë ligjore për ta bërë këtë punë. Nuk është kjo leva Arkimedit. Megjithatë, mungon Sokol, nuk mungojnë letrat, mungon vullneti. Gjithmonë mungon vullneti. Okej, okay, po tek ne mungon vullneti. Ti kthehemi pak çështës vullnetit, trim të çështës vullnetit më saktë. Profesor Bashkurti. Ne plasim me propozimin që bën Basha, është diversiv, kërkon të heqë vëmendjen, kërkon të trëmbi ndoshta ata të cilët sot i kanë dalë përballë dhe deri diku ndoshta edhe nga pikpamja themi, më thoj se Akmarrës Basha ka drejtë se jo të gjithë ata që i kanë dalë sot përballë janë figura moralisht të respektuara. Ne ta themi, po mundohem të jem politikisht korrekt në këtë që them. Pra jo të gjithë ata që i kanë dalë sot përballë Bashës janë politikisht të respektuara. Nuk janë. Shumica prej tyre ka drejtie, jo të gjithë, por shumica prej tyre ka drejtie. Tani problemi është, Sodi Rama thotë to a dëgjoj me vëmendje. Dhe ne flasim dhe diskutojmë, po në anë tjetër, pjesë tjetër e gjës është dhe qëndrimi që mund baj majoranca. Unë sot jam i prirur të mendoj që Rama do t'ja mbështesi Bashës këtë ide. Sepse me gjithë se çfarë tha ambasadora amerikane sot, që Thelbi tha është vetingu ndrejtësi, vazhdoj vetingu ndrejtësi, zgjatën e afatit etj.
Nga ana tjetër ke zullin Rama, i cili jo më larg se dje mos gaboj Erlin, konferencë shtypi me ambasadorin e BE-s në Tiranë, tha t'japin fund tyre marrveshjeve anglisht. Hajde tha të bëjmë marrveshje shqip. Çu për mua është shkelje syr. Pra, çfarë ndodh nëse majoranca e mbështet këtë nismë? Çfarë ka rrezik kjo në vetvete në për të ardhmen jo të afërt, por për të ardhmen tjetër? Ai nëse majoranca e mbështet një nismë, ajo do të jetë si shumë çashka politike që janë bërë. Po, ajo kthehet ndryshim kushtetues. Si shumë operacione kushtetuese që janë bërë, si shumë ndërhyrje që janë bërë, që pastaj do të shoqërohet me kuadrin ligjor për katës. Kuadri ligjor për katës do të përplaset, se në kushtetut në 2016 ne bëm gjithçka me konsensus. Sa fillon sherri lini më mbrapa. Sa fillon hartimi ligjeve, ngritja institucioneve, palet u ndan edhe një herë. Bardhëzi, filloj sepse kjo është ajo që thotë Erli, aty fillojnë pastaj sepse çështja është kur lançon një ide që është më madhore është ndryshimi kushtetues. Më madhore nuk ka më të rëndësishme. Do të mendosh prandaj thash kolegut të nderuar që do ta çosh idenë aty që ken kokë, do ta zhvillosh deri në fund në mënyrë shumë politike, juridike, racionale, institucionale, financiare, që të shikosh do të ketë efikasitet fund apo jo. Tani ne kemi bërë reformë jashtëzakonisht rëndësishme në drejtësi dhe unë insistoj për këtë. Çdo lloj tjetër politike është shashk. Më besoni, edhe tryezat politike, edhe marrëveshjet politike, edhe projektet politike janë në kuadrin e formulimit politikave, të ideve publike, synimeve, mund të jenë të mira, pozitive e të tjera, pragmatike, konjunkturale kështu. Themelori është që të mos ndryshojmë kushtetutën. Themelori është që reforma ndërtësie është e vetmja që garanton sundimin e ligjit. E vetmja që presim më në fund të kap politikan, drejtues shteti, qeverie, qendrore, vendore dhe të vërë para drejtësisë. Ne kemi kulturë, kur themi kulturë është fatkeqësi e madhe, kulturë mos ndëshkimi. Thot kulturë, domethënë është ka traditë, është një mënyrë të menduarit, të trashëguarit, të sjelljes, të kaluar në tëra nivelet, në tëra kategoritë e mos ndëshkimit, mos kulturës. Nuk pyet kush për kushtetutën. Nuk e sot të shkosh në zyrat e shtetit, institucione më të larta nuk e kanë kushtetutën tavolinë. Se nuk e çmojnë rëndësinë e kushtetutës. Po kushtetuta është themelore dhe ka sankcionuar parimet kryesore për zhvillimin e reformës së drejtësi. Ne tani presim, tani jemi në fazën kur mund të fillojmë të marrim frutet e para të reformës së drejtësi, që është sundimi i ligjit, institucione pavarura ose relativisht pavarura ose duke shkuar drejt pavarësisë. Prokurorët dhe gjykatës që kanë një lloj integriteti. S'po themi që janë të pastër, po kanë një integritet të caktuar, që janë më profesionistë, kanë qenë më të suksesshëm në vendimarrjet e tyre, në hetimet e tyre dhe kanë dosje më të pastra profesionalisht dhe kanë perceptim publik më pozitiv. Këto janë arritjet e jashtëzakonshme, ne e kemi reformën para dhe nuk dimë ta çmojmë. Po kjo nuk mund të jap produkt për 50. Sepse tani janë në proces konstituimi të organeve. Është shumë e rëndësishme që kjo reformë mbështet deri në fund. Unë do të dëshroja nga Basha dhe nga gjithë bashistët apo berishistët dhe kushtet që janë t'i vënë shpatullat atë kësaj reforme, që ta shpijën deri në fund, se është vetme që garanton sundimin e ligjit. Përndryshe futesh në procesi irracionale. Kolegu thotë që nga një ran institucionet aktuale drejtësisë janë për ndëshku politikanë që janë karrierë, që janë në pozitë sot. Jo, nuk është ashtu. Këto institucione janë të krijuar për gjykuar edhe ato që kanë qenë karrierë, edhe ato që do hyjnë. Ja, është me tre dimensione kjo. Po ka objekt tjetër kjo. Me pavarësisht kjo, nuk ka asnjë ndryshim objekti s'ka. Është krimi dhe korrupsioni. Profesor, juve ju lutem, fal. Ju ndjes, e keni lexuar propozimin e Partisë Demokratike? Po e kam lexuar, si se kam lexuar, s'mund të vi. E ke pa objekt? Nuk mund të vi asnjë objekt asaj me këtë që po thonë ju. Kjo është, po kjo është momente ndryshe përpara. Ora, për atë për të cilën Shqipëria kritikohet, çortohet, ka herë dhe mshirohet, është fakti se kemi korrupsion të niveleve të larta, dhe krim të organizuar ose bashkëpunim lidhjet politikës me krimin. Çfarë keq që ka ku vendosim ca frera më shumë? Po ti ke frera ti nuk i zbatojmë ca tjerë, çfarë keq që ka? Çfarë keq që ka Erli nëse vendosim ca frera më shumë? Për këta kuajt e hasdisur politikës shqiptare dhe në këtë sens prisni që majoranca ta mbështesë këtë nisë? Jo, unë prandaj mora një rast hipotetik. Ka zëmë se miratohet me konsensus plot kushtetuta. Kur vi puna për të hartuar ligj, ndryshim kushtetut, pra për amendamenti, për më falni, për vetingu politik. Kur vi puna e ligjit,
Se patjetër që ajo do një ligj për vettingun politik. Po sikur aty të shtohet një nen që t'i ndërpritet karriera politike njerëzve që kanë qenë të akuzuar nga prokuroria. Pra, dhe kjo do ishte se janë gjetur pa pafajshëm se në pamja prit, nga pikpamja logjike, pra më shumë ka sens se ti ndalosh karrierën një politikani i cili ka pasur në mënyrë të përsëritur akuzë zyrtare nga prokuroria, sesa njeriu, një politikani i cili fundja gjatë fushatës mund të ketë pozuar me një kriminal, sepse në fundit ne e dimë që politikanët ulen edhe në tavolina, edhe me ata që njohin si kriminal, edhe me ata që si njohin, pastaj thonë jo. Shpreha e famshme Andreotit, ma Elbaçi non c'era. Pra e takova tha Totorinën, por puthje nuk pati, si shumë akuzuat. Trump i tha unë takoj 10.000 veta në vit. Soko nuk besoj që ka dy mënyra për të ndërprerë, po themi, karrierën e një politikani. E parë është mënyra politike, e dyta është mënyra penale, po themi, juridike. Të parën politike, kjo bëhet me votë. Të parën e bën vota, pra largimin nga politika një politikani, ndërprerën e karrierës e bën vota, largimin, po themi, juridik penal, ndëshkimin juridik penal, këtë e bën ligji, e bën prokuroria e posaçme. Këto të dyja nuk mund të përzihen. Pra nuk mundet prokuroria e posaçme, qoftë edhe me amendament kushtetues ose me një ligj posaçëm, të ndërpresë karrierën një politikani. Sepse do ishte e kund, do ishte sigurt ti përzihen këto gjëra, pastaj ti lihen në dorë një votim popullor nëse një politikan duhet futur ose jo në burg. Janë gjëra shumë ndara. Karriera politike ndëpritet ose promovohet me votë, pra politikisht, ndërsa nga pikpamja juridike penale, unë pres nga SPAK-un, ne prandaj e paguajmë aq shtrenjtë SPAK-un. SPAK-u ka një super buxhet, ne e dimë. Ka një super buxhet dhe ne nuk presim nga SPAK-u që të mblidhen tre veta në një komision dhe të analizojnë fotografitë nëse një politikan është fotografuar me një kriminal. Unë pres që të korruptuarit, qoftë ky edhe ish kryeminist Sali Berisha, nëse ka prova, le të hetohen, le të procedohen, shkojnë në gjykatë. Nuk ka pse merret SPAK-u komision si komision administrativo civil të shqyrtoj, po themi, fotografitë që mund të kenë politikanë të caktuar, ndërkohë që edhe në rastin konkret SPAK-u mund të nisë një letër porosi, fjala vjen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sa kemi deklaratë zyrtare ne nga Anthony Blinken, nga Departamenti i Shtetit, që këtu kemi të bëjmë me një politikan për cilin ne kemi prova, ëh, ka thënë që ka është akuzuar për korrupsion madhor. Po, ajo që presu nga një si qytetar i këtij vendi që paguaj taksa, qoftë për rastin Berisha, qoftë për shumë raste të tjera, sa para ishte ndoshta dhe ka qenë, ndoshta dhe ka bërë. Pastaj komunikimi publik është shitë. Deri tani ne e dimë që këtu mbi zotron kultura e impunitetit, e pandëshkueshmërisë, siç tha profesori. Kur të filloi të goditet korrupsioni politik, dhe jo të goditet duke e thjesht ndërprer karrierën pse dole fotografi, po kur të hetohet, kur të procedohet dhe kur të shkojnë në gjykatë, atëherë mund të themi që drejtësia ka filluar të funksionojë. Pra sigurisht gjithë këto janë vettingu në drejtësi, institucionet e reja sigurisht që kanë marrë, po themi, një mbështetje publike, për shkak të edhe sepse drejtësia e vjetër ka qenë në nivele, po themi, të ulta, sepse pritshmëria është shumë e madhe, po unë nuk pres nga SPAK-u ti ndërpres karrierën një politikani lokal, fjala vjen, sepse ai është ka shkrepur një foto me njëri që ka qenë i dënuar më parë. Unë pres nga SPAK-u, prandaj është prokuroria e posaçme. E posaçme, prandaj është e posaçme. E posaçme për të hetuar dhe për të proceduar dhe për të çuar në gjyq krimin organizuar 1 dhe korrupsionin madhor, korrupsionin politik ose korrupsionin në drejtësi. Pra, dhe këtu po citoj Elisa Spiropali në vitin 2018, duket që iniciativa e Partisë Demokratike në rastin